sot është e mërkur, java e 14 gjatë vitit liturgjik. Momenti i shenjt. Lutja e përditshme. O Zot, më ndihmo që të hyj e të vendosem plotësisht në praninë tënde. Më përshko me dashurinë tënde. Zemra ime, le të bashkohet me tënden. O Zot, ma ke dhënë jetën dhe dhuratën e lirisë. Unë ekzistoj në këtë botë falë dashurisë ate. Më ndihmo që gjithmonë të di ta çmoj këtë dhuratë të jetës dhe që gjithmonë ta respektoj të drejtën e tjetrit për të jetuar. Në pranin e hyjit që më do, e vështroj gjithë atë që më ka ndodhur ditën e kaluar. Prej këti momenti në mënyrë retrospektive, hap për hap. E kujtoj gjithë atë që ka qenë e mirë dhe e bukur, dhe për këtë falenderoj. I vërej edhe hijet, gabimet, dhe pyes se çfar më flasin. Lutem për shërim, guxim, falje. Qetësohem, e mbledh veten që ta dëgjoj fjalën e Zotit me mend e zemër. Vërej fjalën apo ngjarjen që më lëm mbresa. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Mateut, kapitulli i 10, rreth 71 deri në 7. Pasta Jezusi i mblodhi rreth vetës 12 nxënësit e vet, e u dha pushtetin të mund të dobonin shpirtrat e ndyt dhe të mund të shëronin çdo sëmundje e lëngat. Emrat e 12 apostujve janë këta. I pari Simoni, që quhet Pjetër, e vëllai i tij Andreu, Jakobi i Zebedeut dhe Gjoni i vëllai, Filipi dhe Bartolomeu, Toma e Mateu ta grambledhësi, Jakobi i Alfeut dhe Tadeu, Simon Kananeu dhe Jud Iskarioti, ai që e tradhtoi. Pikërisht këta të 12-ët, Jezusi i dërgoi dhe i urdhëroi: mos shkoni ndër pagan, as mos hyni në asnjë qytet të samaritanëve. Por shkoni më mirë te delet e humbura të shtëpisë së Izraelit. Gjatë udhëtimit predikoni. Gjatë udhëtimit predikoni. Mbretëria e qiellit është afër.
është një shkurtese pranuar biblike, që miqt më të ngushtë të Jezusit shpesh njihen si të 12-et. Këtu të 12-et janë mbledhur, thirrur dhe dërguar me emër. Për shumë prej tyre, është hera e vetme që dëgjojmë emrin e tyre. Ata mbetën pothuajse të huaj për ne, figura në hije. Përmendet vetëm temperamenti i tyre, rivaliteti vëllazëror, profesionet ose vendlindjet e tyre, për të na dhënë ndonjë ide fare se kush janë ata. A mendon ndonjëherë pse Jezusi i zgjodhi këta njerëz të veçantë? Pavarësisht mendimeve tona, Jezusi i zgjodhi ata dhe u besoi atyre lajmin e mirë, se mbretëria e qiellit është afër. Ai u besoi atyre aq shumë sa ndau misionin e vet me ta. Për një moment, a mund ta vendosësh veten në vendin e njërit prej tyre në imagjinatën tënde? Si ndihet njeriu kur zgjedhet? Kur ta dëgjojmë fragmentin biblik për sëri, vërejmë se Jezusi e ka thirrur se cilin person me emër. Jezusi e di kë dëshiron. Nga Ungjilli i Shenjtë sipas Mateut. Kapitulli i 10, rreth 71 deri në 7. Pastaj Jezusi i mblodhi rreth vetës 12 nxënësit e vet, e u dha pushtetin të mund të dobonin shpirtrat e ndytë dhe të mund të shëronin çdo sëmundje e lëngat. Emrat e 12 apostujve janë këta. I pari Simoni, që quhet Pjetër, e vëllai i tij Andreu, Jakobi i Zebedeut dhe Gjoni i vëllai, Filipi dhe Bartolomeu, Toma e Mateu ta grambledhësi, Jakobi i Alfeut dhe Tadeu, Simon Kananeu dhe Jud Iskarioti, ai që e tradhtoi. Pikërisht këta të 12-et, Jezusi i dërgoi dhe i urdhëroi: mos shkoni ndër pagan, as mos hyni në asnjë qytet të samaritanëve, por shkoni më mirë te delet e humbura të shtëpisë së Izraelit. Gjatë udhëtimit predikoni. Gjatë udhëtimit predikoni. Mbretëria e qiellit është afër. Mbretëria e qiellit është afër. A dëgjon këtë shpallje në jetën tënde?
a ke dëgjuar që Jezusi të thërret me emër për të vazhduar misionin. Të falenderoj, o Zot, për çdo nxitje që më dhurove gjatë këtij meditimi mbi tekstin e shkrimit shenjtë. Jezusi i dërgon dishepujt me udhëzime të qarta për të shpallur lajmin e mirë të mbretërisë së qiellit. Ai i dërgon ata në një mision predikimi dhe shërimi për të shpallur mesazhin e dashurisë shpëtuese të hyjit atyre që ishin më në nevoj. Më ndihmo, o Zot, ta kuptoj se si besimi im gjithashtu mund të ketë një dimension misionar. Më trego se si mund të jem një mjet i dashurisate në takim me të tjerët dhe të kontribuoj që në këtë bot të mbretëroj mbretëria jote e drejtësis, së vërtetës dhe dashurisë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroft emryt, ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na i jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt, si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen.